Përshëndetje të gjithëve. Pyetja e cila është më e vështirë më përgjigj. Për arsye se në këtë jetë njeriu ka shumë peripeti edhe rrugtim ku sinqerisht është vështirë që ti falenderosh ndoshta dikujt me emën. Mirë, po falënderime më e madhe në këtë rast shkon për dy prindërit e mi, ata të cilët mendimin e Zotit më kanë pruar këtë jetë. Pastaj ka pas peripeti edhe rrugtimi gjatë në karrierën time 33 vjeçare. Koincidencë ka qenë për shembull që baba im ka qenë kategorikisht që unë të mos jem këngëtar. Po përjetësisht i falenderoj nanës ime e cila gjithmonë më kalon dritaren hapur sepse baba im më mbyllte derën, si ishte kategorikisht kundra që të mos shkoj në muzikë. Mirë, po unë ndilsha dhe kur kthehesha gjithmonë dritarja e dhomës ime ka qenë e hapur dhe unë kam hyrë brenda përmes dritares. Kështu që është falenderim i përjetshëm për arsye se unë si fëmijë kam dashur këtë profesion jashtëzakonisht shumë. Ka qenë rrugë shumë e vështirë, është një falenderim të cilën asnjëherë nuk mund ta harroj duke mos e falendëruar, domethënë me gjithë qenien time që e kam. E pastaj me kalu në anën tjetër gjatë rrugtimit tim ka jashtëzakonisht shumë njerëz me të cilët duhet t'i falenderohem, po falënderimi edhe këtu më e madh do të shkon për të ndjerin Bedri Qitakun, i cili në kohën kur unë erdha nga Podujeva, një qytet shumë i vogël në Prishtinë, më ofroi në shoqërinë kulturore artistike Rilindja këtu te pallati tash ekzistues, edhe ma boni një mujore të autobusit, ku për mu ka qenë atë kohë si 18 vjeçar apo 17 vjetë gjys, knatësia me amadhës që unë të kem një mujore të autobusit, ku gjithë natën nuk flajta duke e padë mujore, sepse ishte i gëzu shumë dhe i lumë të që nesër ku me hip në autobus. Pa tjetër, duna me potencu të ndjerim Bedri Qitakun, i cili ma dhatë mundësi edhe koncerti jemi parë ka qenë në fshatin Slatin këtu afër Prishtinës, ku në atë kohë ka qenë sistemi monist i cili në ka ndalu që thjesht kongët tona të asaj kohë gjithmonë u dashke mu verifiku në për shumë filtra, edhe unë zgjolla kongën Mori Vjollca që qenë në saksi dhe po i bjerën era rrët e zeza. Para se me fillu koncerti, erdi Bedriu Rametlia dhe më tha, indiri faktikisht, dhe më tha, ti djari i ri i Podujevës po mjen keq, po kongën e parë Mori Vjollca mundesh me këndu, mirë po shteti i Jugoslavisë në atë kohë nuk ta lejon me këndu kongën për i vjen era rrët e zeza. Mirë, shumë ndola, zdisha kongë tjera, edhe filloha Mori Vjollca, publiku më këthen edhe njëherë, edhe njëherë, dikun 3-4 herë, edhe unë pej adoleshensës në atë kohë, sepse ashtë du më bo patriot, se ketë janë bo patriota, unë e mora guzimin në atë kohë dhe këndoha po i bjenera rrët e zeza. Pastaj aty u bua nomi i madh, sepse nuk kishë shansë të dalë nga skena, për arsye se u dashtë më këthynja 5-6 herë, edhe erdhen shumë polis në atë kohë edhe, indiri Bedri Qitaku doli dhe tha, më stani në ozit, tha ti për kitë dere me një makinë tjetër, tha ty të qëmë për podijo, tha unë mere me ta. Kështë që ka qenë një sfide pa haruar për mu, ka qenë një katrahur të cilën fatkecështë unë dhe gjenata ime, jemi rritë në atë kohë, sepse ka qenë shumë e vështirë, rukëtim shumë e vështirë, kemi qenë të persekutuar, kemi qenë të rrahur, për shumë vitin 94, në qenë ku në prapë bëra gabim dhe këndova kongën e Kral Nikolës, ku faktikisht në atë kohë shteti Manazeze dhe Sërbë se ishim bashkë, u prekën shumë sepse ja u ofendova atë patriotën e tyre kombëtar. Mirë po, kjo ka qenë një lloj, një pjesë e vogël e historisë, për mos me zgjat më shumë. Karriera ime është shumë me shumë sfida, kështu që ndoshta nuk kish dashur në timing, ndoshta me folni javë ditë, po mendoj që kjo është pak a shumë pika e shkurtë.